رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد أمة الصحراء يا شعب الخلود من سواكم حل أولى على الورى أي داع قبلكم في ذا الوجود صح لا كسرى هنا لقيصرى ربنا الله من سواكم في حديثنا أو قديم طلع الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد وليزة درشم فلم درهم الله عز وجل اتلنا كابون بيسمار الديني Falemdrojmë Allahun në zë o gjellë, i cili në jetën, dhe në mundësoj që të falemdrojmë Allahun në zë o për gjdo mirësi. Pra si që kanë thonë, nuk, ka, nuk i takonë haqëllarve, kjo me të të tëre me një lugin e ata të miren me sendet të, të cilët nuk ka të boje me umetin e të tëre. Të të. Nuk një takon dhe legjiruazve në veçanti në ditën e gjumë, që u meti të tëre të më kombet, të përbuzet, të plagoset, ndërsa ligjeruesit mos të miren me ta, për këtë arsi e vledhët të ndërshëm, sot dhëtë flasmi me një tem, e cila titullohet, a egziston islam radikal. Dhe si që dim se me ndodhit dhe operacionet e fundit e ndoshta i jote fundit, komo kombet populli shqiptar musliman, dhe kjo nuk ka qenë zakon i parë, dhe nuk ka qenë e befasuar në mesin e popullit shqiptar për derisa ata pljanteve të dishëm plotësish në veçanti me operacionin e fundit se kush i përfaqëson ata dhe për çka jetoj. Dhe këto lëndime të shumëta që kanë dohë në histori dhe që do të përës përseriten dhe të në ta ardhmen nuk janë që në befasojnë dhe në quditin. Mirë po në deklaratën e fundit të zonjëm Jankolovskës e cila dha deklaratën dhe jo që i plagosi i lëndoj vetëm shqiptarët e këti trojeve po me se i lëndoj të gjithë muslimanët kur ban dalime dhe akuzon islamin radikal e ne inshallah asaj dhe gjemotit asaj. Për çka këse në veçan ti, ajo që ma tërheqi vë mengjen më shumë, ko za ministri i saj që ndronë të pas asaj, si kur muslimanët që që ndrojnë nën i badetin madhështor të tire pas imamit. Pra ne dhe që a bojnë me dje, se ne muslimanët jemi plotësisht të vedishëm, dhe ne atë që edhim do të flasim dhe do të tregojmë, se ne nuk posedojmë di islame, ne keme një islam, na përvajcon një Kur'an, një për nga mërë dhe një kible, dhe nuk egzistojnë di apo tre islame. Parianko lovësken, kjo nuk ashtë, parianko lovësken, kjo normal, mund të jetë, jo e informuar se në islam nuk egzistojnë di fe dhe di, di rima. Në i dhe islam egziston në islam. Dhe gjdo kush i cili, gjdo dhe e për e ban, jashtë të islamit nuk duhet që ta akuzohet islami. Për këtë arsie, si ka mundësi ta akuzohet dhe të lëndohet islami. Kërse muslimanët, Në veç anti shqiptartë musliman dhe në kohët më të vështira që i kaluan, nuk ngritën dorë dhe treguan karakter më të lartë, që nuk ngritën dorë që të i mari në qafë njerës dhe pafajshëm, si ka mundësi të veqët islamit, kose pejga meri sallallalli sallem, Ngrëndor për ati që dërgjaku në njeri u të pafajshëm Qoftë musliman dhe jo musliman A nuk e din ata Se islami Ka shku edhe më largë që thot për nga meri sallallahu alaihi sallam A i cili A i cili I ban padrejci i jo obesimtarit që ashtë në kontrat me ta apo ja qenon nderin ati, apo ja merë pasurin pa lejen e ti, do të ketë polemizuas, pe nga merin Allahut kundra ti në ditën e gjikimit, pe nga merin Allahut thot nuk ka nuhat erën e gjenetit, a i cili derë gjakun e pafajshëm, si ka mundësi që të, të indeshët kjo vepar e nënqmuar, të inveshër islami të qiltër dhe të pastër. Apo valë, nuk gjetëm viktina për të bo pjesë në samitin e Chicago së vetëm këta viktima musliman dhe gjithashtu e keç koptuam letrën e ndërkomtarve të cilat mesajët të ma një pas njëshme të që të gjindet kriminellet me emër dhe mbi emër, që të dilet me një maj, dhe të tregojnë botës e japra ne, kriminellet i gjithëm me emër dhe mbi emër, emri si cilëve ash musliman dhe mbi emri cilëve ash qiptar. Pra dhe dhe të ndërshëm, si ka mundësi që islami të akuzohet e ne të heshmi, si ka mundësi që ki islam i madh, që Allahu az dhe o gjell, po dhe ju muslimanët nuk kanë gëzu të drejta më shumë se sa, kur kanë jetu në ambrellën e islamit, dhe sot inshallah disa nga ato do t'i varejnë. Pe nga mejri sallallahu alaihi sallem, në tregon me adit të vërtet dhe thot, bojët të bilë hanefijet i semha, jam i dërguar, me një, pe, me një fe të pastër, të qiltër, tolerante. Pega meri Allah, thot ka marrë me fe tolerante, ndërsa të qertë në, në, dalin dhe thojnë, se Muhammedi ka pru islam radikal. Pega meri sallallalli sallem këtë mesash, të pavde kure kalon pas ati dhe ka thonë, men la jërham, la jërhamë, A i që nuk i mëshiron të kjerë, nuk ka për të mëshiru. Deris a thot për e Ameri sallallahu alaihi sallem, Irhamu men fil ardi, irhamu këm men fil sema. Mëshironi, ata që janë tokë, do të mëshiron a i që anë që elë. Dhe të ndërshëm, pra në ketë deklarat, a islami, se kinë se existon, islam radikal, ndërsa për nga meri Allahut nga të regon, nga përmet kiti islamit nga të regon se një njeri, apo një gru është bo banores jarit, a e din qëfar krimi vlezër të ndërshëm ka bo, jo që ka mal disa familje, dhe i kalon me tre umat të shumëta, mirë po kjo gru vetëm që e ka izolu dhe e ka burgos një matës, nuk e ka ushqe dhe nuk e ka lonë të lirë, Dini Allah, Islamin a thoret dhe njërin e kafshëve dhe njërin. Pegameri sallallahu a'lisallem, gjithashtu në atregon me hadith të vërtet që e kanë zërë ima muslimi, sa Allahu azdo agjel qërton një pegamer nga pegamer të Allahu. A dini vledë të ndërshëm, një të dashur të ti e qërton Allahu azdo agjel, për një vepër, të gabuar, të jo të pranuar, në dinin Allahut asë dhe o gjell që e ka bo, vjen kip e nga mërë të flejë, vjen një bubrec e ka fshon këtë për nga mërë, orënon kip e nga mërë i Allahut që të prishtë foleja bubrecëve dhe të gjegen, e qërton Allahu asë dhe o dhe i thotë o i dashire Allahut, si e le jove që të prishet si ti e lejove që të shregullohet bubrecët qera për krimin e një bubrecit, pra kja është dini Allah që në krenomi me ta. Pejga meri sallallalli sallem kalon pra një kopshti, kopshti të nësarve, deri sa varen lotët që rjedhin në sit e një deve, shkon për nga meri Allah të përgdhel devën, dhe risa e në lotin, efton pronarin e kësaj deve qërton për nga meri Allah dhe thot, as ke Allah, kjo deve ma në koha që ti nuk e ushqen mirë dhe mbunon, për nga meri Allah nuk u të që të jetë në kraun e të doptit, që të jetë në kraun e ati që është bo pa drejci nga se a i tha, keni frikë dhe mos bani zolom dhe pa drejci, se mes ati që i batë padrejtësi dhe Allahut, nuk ka perde dhe pengesa qoft edhe jo besimtar. Qoft edhe jo besimtar, Allahu Azza wa Jal, e kanë dalu padrejtësin atë ditë kërka thonë, pe jameri Allahu në ditë të lëkëtësi që thotë Allahu Azza wa Jal, ja i bade, inni harram të dhullme ala nefsi, Wajal të bejnë kum muharramen fele të dhalemu. A ropë mi, pa ja kam bo haram, ja kam dalu vetës time, pra e keni haram të bani pa drejcin dhe njëni qetrit, e të dalin deklaratët e fundit, të një islami radikal i cili kinse, e toleron pa pra ki ashtë ofendim i fesë qonë që nuk pranojmë, që është do kur që kalon për rëthnesh, mund të bëjmë të doroshëm, mund të bëjmë dorim për padrejcit që në bëjmë të një pasnjashme, nuk mund të tolerojmë, që të njëlloset islami i pastër, mbë dhe të imveshet ditë që nuk i takon dhe nuk i ban këti dinit Allah të, të pastër, pra dhe dhe të ndërshëm, pe nga meri sallallahu alaihi sallem, jo të imshohet njeriot, jo të mbytet njeriot, Pe nga meri Allahu ndalon kjetim shohat dhe kafshës. A nuk tha pe meri sallallahu alaihi sallem Korte thërni kafshen Pre në tehun e thikës fort Qe mos dhe o gjell Dhe pe meri sallallahu alaihi sallem Në tregon me adithet të vërteta Kër një grullë avire Zina qare Allahu ja falë më katin e malë të saj A dini vlezër përse fali Allahu ketë gru lavira, për çkak se shpëtoj një qenë. Pra dini Allahu të azogjel, ke din, pra ke nuk ka din radikal, po ka din shpëtimtar për janë njërzinë, për këtë asie, për nga meri sallallahu, se Allahu azogjel, në rëthen kurani kerim, në tregon për tolerancën e islamit, kur i thirit të gjithë popojt, që jo vetëm të besojmë për nga merin tonë, të i besojmë të gjithë për nga merë të Allah, dhe Allah, a jetin më të lardë, më të qmuar, në fund të suratul bakara, e zbriti dhe tha, la në ferriko, bejnë e ahadim mirë rësulli, nuk bëjmë dalim mes për nga merëve të Allah, nuk bëjmë dalim mes Muhammedit dhe Isajt, nuk bëjmë dalim mes Muhammedit dhe Musajt, Dhe aj që e bën dal dalim nuk i takon radhave të muslimanve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ma dil tawartat fa ana aula bi Isa ibn Maryam. Unë jam më i afër te Isa i biri Maryamat. Unë jam më i afër te ai. Pra ne e kemi një për ardhje, edhe pse nonat i kanë të ndritshme, pra shariatet mund të jenë të ndritshëm, ndërsa dini Allahu ta zeu xhel ashnya pra vledhët të ndërshëm ko e shëfne radikalizmin në këtë thirje të Allahut, kurse Allahut të azze o gjellë, kërse Allahu azze o gjellë në thërët të gjithë dhe që ti besojnë të gjithë për nga mërtë Allahu. Gjithashtu Allahu azze o gjellë e hapë ndiman bashkëpunimin me të rëpopojt dhe thëtë Allahu në kerim, o të awanu alel -al birri wa të kua, ndimoni në të mirë dhe mosu ndimoni në të likë ndimohu me besimtarin dhe jo besimtarin për në të mirë, më dhe mosu ndimohu qovë dhe me besimtarin në të ligë. Allahu azdo a gjelë nuk daloj, bashkëpunimin, bashkëjetesën dhe me popoj i pa nuk ishte sallallahu alaihi sallem, që arriti në medinën qitetin e ti, dhe jazgjati dorën dhe popojve, që jetoshin në qitetin e pengamerit Allah, pengamerit Allah të propozojnë, që të lidh një marveshje me që i futët të cilët jetë të në Medine, nuk i dëboj për nga meri sallallahu alai sallem, nuk i lëndoj për nga meri sallallahu alai sallem, për nga meri sallallahu alai sallem, jazë dorën e bashkëpunimit me që i futët, dhe për nga meri allahu, nuk shkruat në historinë e ati se ka prish marveshje të njëherë, për nga meri sallallahu alai sallem, vinë në gjamine për nga krishterët, ehlu në Pejgamberi Allahu ti mirë pret ata shtin në gjamin e ti Ja lejon gjamin e ti Që ata të adhorojnë Allahu Në formën e ti Si që adhorojnë Allahu në së gjel Nga se Pejgamberi sallallahu alai sallam Ashta i cili E zbaton urdin Allahu Dhe Allah azza o gjel Mesaj për të gjith La i krajë fit din Nuk ka imponim dinin Allahu Nuk ka dhun dinin Allah të azogjel, dhe njësë Allah të azogjel, e kërton për nga merin, sallallahu alai sallam me një ajet, që i thot Allah, e fe ente të kryon nas, e i mu'minin, ati do tja imponosh të imponosh njerëzve, që të jenë besimtar, fe men sha e fel o men sha e fel jekfur, kush doje le të beson, kush doje mos të beson, Pra vledhër të ndërshëm, gjithashtu Allahu Azza o Gjell, në këta jetë në mardhënjët me bashk atë dhe tartë të qërë, që i takojnë fejës të qërëve, që të nadel në deklaratë se këta njërës, kinë se si janë të rëzikshin për shëqërin, krishtere dhe muslimane, Kurse Allahu Azza o Gjell, Allahu Azza o Gjell këta jetë, dhe do t'ju tregoj regoj të cilët për këtë, Nëj ka zbitë Allahu në librin e ti, thot Allahu në Korani Kerim, aljau me u hillel e kum, e tajjibat, thot Allahu ja ka leju të mirat, o ta amu lëdhina utu l'kitab e hillul le o shtimi i thalove të librit, Ash halal për ju, mardhe njët bashkëpunimi, shid bleria dhe biznisi me to, Ash i lejuar, për jo meri Allahu të vdesë, Pega meri sallallari se në vdes, jele e ku i ti ngell të një qifut, për se për nga meri allot blendi qka me pritje, dhe qifut i kërkon dhe një garans, jalen për nga meri allot që lekin, që të vdes për nga meri allot, dhe të daqon mesaj dhe ti tregon botës, jele e ku i për nga meri e ka ngell të familja qifutëve, që të tregoj të gjithë botës, se ju lejohat mardhenjet Ba, ju lejohet që të blerja me popuj që nuk i takojnë dinit Allah, nga se Allah azze o gjel e don të drejtin, dhe Allah azze o gjel i don të drejtit. Ledër të ndërshëm, pra islami që akuzohet ditëve të sotme, ne do t'i dregojnë botës, se edhe në kohët e luftrave, për nga meri Allah, kër parcel të ushtrinë e ti, pra që i patë paralajmru se do t'ju luftoj, në luftët të hapura, për nga meri Allah të porosit të komandantin e tyre dhe i thonte, nuk të lejot që të mbish fëmit, nuk të lejot që ti masakrojsh apo ti torturojsh grat, nuk të lejot që ti prek pleçt, nuk të lejot që të nga të smojsh të mëshuarit, nuk të lejot që ti preksh ata të cilët janë vequna, sinagogët e tyre dhe adhërojnë Allahu, në këtë formë, dhe bu Bakr si di kur a e për usama në ledhë të ndërshëm del e bu bakër si di kur a djela uen e duke njës usama i bni zejdin për ti loftur o makët thot në dëgjoni me dhët porosi po jo poroses la të khunu mos të rathëtoni wala të gullu mos vjellni wala të gdiru mos mashtroni ولا تمثلوا مصم سكرني ولا تقتلوا طفلا صغيرا مصم بطني دنيتري أبو فمي أو شيخا كبيرا مصم بطني ذا ولا امرأة ذا مصم بطني ولا تأكلوا نحلا مصيا يا دمتني جني ولا تكتاو شجرة مثمرة مص دني دنيا بيم أتلاي كابون فريتة ساي wala të dhbahu shaten, wala bakaraten, wala bairan. Nuk godzoni që të therni një delë. Nuk godzoni që të mbit një dele delë. Nuk godzoni që të mbit një një lopë apo një deve. Vetëm se një imponot për të ngëron, për të therë, vetëm atë sa keni nevoj. Dhe dini, vlezer e bu bakër si diko, e për qëllë ushtrin dhe i thotë, do të kaloni pranë disa njerëzve, të cilët që janë murk, të cilët që janë bil, në sinagogët, në kishat e tire, leni ata të adhërojnë Allahun në atë formë si që shofin ata dhe mos inga të mos ishtjetë soni ata, këa dini Allah të zogjel që në krenomi me ta. Islami nuk ashtë islam radikal, i bojmë selam të gjithatinve që kanë keq kuptime, apo nuk kanë informatat të sakta, se islami gjithashtu e të shmonë marveshen, gjithashtu islami e obligonë muslimonin që të zbatonë premtimin e tjere. Ledhët të ndërshëm, thotë Allah unë Korani Kerim, wa u fubi ahdillah, i dha ahetum, qoni premtimat e juaja nëse i premtoni dokuj, zgodzon besimtari mi, mi prish, Zgodzon besimtari mi thi Premtimet e tira Për çka këse premtimet E besimtarve janë të qmuara Dhe nisa Allahu azogjel I lafdron besimtart Në fillim të kaptinës El mu'minun dhe thot U al mufu në bi ahedim I dha ahedu Dhe ato që i përmban marveshjeve të tire, dhe ato që i zbatojnë marveshjet që i kanë lidhme jo besimtarët, Allahu azza wa gjell i lafdron ata dhe thot këto janë ata besnikat dhe këto janë të shpëtuari le të ndërshëm dhe në gjengje lufte e këshillon Allahu Muhammedin sallallahu alisem dhe thot o in në gjenahu li selmi fe qëna hleha o wa të wakkelel al Allah nësa armi ku anon ka Ano dhe ti ka pacha dhe bështet që Allah pra islami ka al për pacha Islami nuk ka arë për të derë gjakon, e në ti njerëzve të pafajshëm, Islami e dënon dhe atë të cilin, përpi që ta imponon dinin e ati ndaj të qerve, ledhër të ndërshëm, nuk shkruan historia, dhe nuk mba dë një ermen, që një hoqë, i cili e din dinin ati, të del prantenkave të i bekon ushtarët që i mbisin gratë fëmijit dhe pleçt. Nuk shua historia, dhe ata të cilët e veprojnë këtë vepër, janë njërës të shitor dhe nuk mujnë të jenë, prej atinve që e kuptojnë dhe që ndrojnë besnik ndinin dinin Allah të zogjel. Dhe këta në gjenjë gjelufte, pravledo të ndërshëm, letë të ziledzojmë disa fjalë, të jo besimtarve që dëshmojnë për tolerancën islame dhe mirësin që gjinde në ta. Thot një mendimtar me një gazet, këtë të rrimi islam i quajtur Gostaf Lobon, i qëni thot, besimtar të janë të vecmit të cilët, kanë pas mundësi të ruajnë dashurin dhe i dinit të tjera dhe tolerancën ndaj atin nëve të cilët nuk janë në fene tjera edhe në kohërat kur i kanë pas shpatat në dorat të tjera pa i kanë tregu botës se njeri u meriton të jetë i lirë dhe i kanë lon të lirë në besimet të tjera gjithashtu thot një orientalist i quajtur lin bolë i tili thot, në kohën kënë fantazi, fanatizmi, fetar pa të arrit kulmin më të lartë, ardh islami dhe dini vetëm, që pashparitin në veshin e gjdo të shamirit, dhe i tha, lëkum din o kum, u ali e din, juve ju të akon feja juaj, dhe mu më të akon feja e ime, dhe tha kjo deklarate islamit në kone fanatizmit fetar, në kone kriqezatave dhe luftrave, i befasoj të gjithë dhe i njoftoj njerëzit se s'ka do të thot të jetosh i lirë, të jesh i lirë në fe, të jesh i lirë në besim, që endën do shta bota nuk e ka shiju këtë liri dhe këtë të drejtë. Gjithashtu është thot një, fejl, fëf, një filozof Europian i qua i tur Gjord Bernard Shaw I cili thot Islami prej vatrës e saj Islami Argumentoj se Islami ash Për bashkimin e të gjithë Racave dhe kombeve A nuk është Islami që bashkoj Selmanin Persian Me Bilalin Ethiopian me sohejbi në Romak, pra islami prej fillimit, pra i, filimit, i vatrë së saj se nuk banë dalim, për nga raca, nuk banë dalim për nga kombi, pra islami shacroj dhe i vlazroj, sa nuk mundën të arrin të qërë. Dhe kjo dëshmia e gjërë për nërë qo, gjithashtu thotë, Ketri kondë Henry D. Kastri. Thot e kam së tjë studiu, historien e krishtero dhe në botën islam dhe kam dal me një konkluz dhe realitet të pëmohushëm se vërtet muslimanet kanë qenë të mareku lushëm në mardhënje me jo muslimanet pas ta i vazhdojnë dhe thot dhe nuk kam has do një shkoll apo universitet as nuk kam ledzu për një Hoqë dhe një djetar i cili ka vrapu mas ushtris dhe ka mor shpatën për që a imponu dinën e tjene të qërë. Ki dëshmonë se nuk ka shkollë dhe univizitet në islam, që studion dhe i mëson i dhëtartë e tjera që që a imponojnë islamin të qërëve dhe nuk shkruan thot historia që gjallarët dhe djetarët të vrapojnë mas shpatëve, që që imponojnë fejë në tire të qërëve. Pa ta i kanë kapën shpatët në konë, kur është senu liria dhe drejtësia, vetëm në këtë rast, dhe Allahu azdo gjelë thotë në kurani kerim, o dhine lille dhine, o dhine lille dhine, o dhine lille o dhine lille dhine, Allahu thotë në kurani kerim, ju ka leju besimtarve të të mbrohen kur t'i bëhat pa drejci. Nuk shkrua në dinin Allah që musiman të i bashkan gjitën luftës në atë ko për që a imponu dinin atire të qerve. Gjithashtu Allah e shpret këta jetë, laj i e fit din, transmiton im një abasi, shka që të zbrit këtja jetit, thot një nësari nga fisi Beniselim im një af, i kishtë të di gjemë, të dy gjemët ishin krishter, erë të nga meri sallallahu alaihi sallam, dhe i tha, ja rasul Allah, a me lejo që a imponoj dinin, që të kalojnë në islam, zbiti Allah, azogjel këta jetë, dhe i tha, la ikra kra e fit din, s'ka dhun, s'ka imponim dinin Allah, transmiton ebu bu murra, nga e umohani bintu e bitalip, umohani, vajza e bu talibit, Shkonte të për nga meri Allah, në qlirimin e qabës, dhe i thot për nga meri sallallari sallem, ja rasul Allah, filoni pretendon, se ka me mbit atë që e kam strehu unë, filoni pretendon dhe thot, ona do të mbis filonin, ani se ti si gru i ki dhonë si guri, që ka thot për nga meri sallallari sallem, për nga meri Allah, ti përgjigjet, dhe fjale ati, shënohet, vendim për gjithë musliman dherin ditën e gjikimit dhe thot për nga mërë Allah e gjërna men e gjërti ja unë dhe ne si gërojmë atë qeke se gjëru ti oj unë muhani zgodhën askush ata me, me prek dhe Allahu asë dhe gjithashtu në asë kurani kerim dhe thot la jenë haku mu Allah anin ledhine lem Allah, ju katilokum fit Allahu Allah unë që të bani mirë ndaj ati në e, që nuk ju kanë laftu në fe, nuk ju kanë dëbu nga vatrat e juaja, që të bani mirë dhe të bani drejtësi, nga se Allahu azdo a gjell i donë të drejtit, kja është omerim një khattabi, kore shëf një plak i cili e er dera, e një dhe lipte, e ndalë omerim një khattabi, e pitë këta dhe i thot, o i thari libret, prej cilës fejt akon, tha jam qifot, Tha pëse ke dalë të lipsh Tha çka këse pleçnia Pleçnia Edhe dopsia e trubit Mo kanë ranu dhe kam dalë me lip Nga se tatimet e shtetit Ska mundësi ti paguaj Qanë omerim një këtë tabin këtë rast E merë këtë qifot Të dera është të pisati E furnizon atë që e posedoj Pasaj omerim një këtë tabi Benë vendim Që ke vendim sot e kësaj dite zbatohet dhe nderohet dhe respektohet dhe thot Ameri radiallahu anë nuk da të neve muslimanve, që gjersën ati duke qenë iri të ngronmi e ku plakë të plakët të harrojmë jo po si qo këta që janë pleç që i përngjajnë këtinue jo që i kanë për të paku të time, po kanë për të morë penziona pravledo të ndërshëm Omer ibn i Khattabi e tregoj dhe i tregoj botës ka do të thot penzioni për njërës e moshuar dhe vjetar, Gjithashtu, transmiton nga Abdullajb një amri, që e therën një, një dele, e pitë Abdullajb një amri dhe than, a i dërguat diq, a i dërguat diq, fqiut, qifut, a i dërguat diqka, fqiut, qifut, nga se këm dëgju për nga merin Allah, që nga ka porosit të silmi mirë me fqion, dhe Gjibrili a.s. vazhdimisht e poroset të për nga meri në laut, dhe një sa tha për nga meri në ka mendu se Allah do të ban pjesë të trashikimis time, trashikimtar i musliman dhe fqion, qoft edhe jo musliman. Pra gjithashtu, trasmetot, kër Amar ibn Asi, deshti ishti të zgjeron gjamin në Egjipt, dhe kjo në pjesë e oborit ishte e shtëpisë të një grua të pla krishtere, a fronë Amar ibn Asi, që të blenë këtë tokë nuk pranon të shetë, janë ngritë shmimin edhe vëtë fish, me gjitha nuk pranon, ato në të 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 tirojë të Amar ibn Asi, që me fuqi që merë këtë tokë, dhe pasurin që a ajo nuk e pranon, elen lënë Amar ibn Asi, pasurin e kësaj krishtere, në depot, në arkën e muslimanëve, Edhe kjo gru e bën një ankes të Amer ibn Khattabi, se ju ka prishën shtëpi saj për të zgjeru gjamin, pa lejen dhe pa dëshiren e saj, që ka me ndoni vlezër musliman, a i musiman, që krenot me dini dhe islamin e ti, që vendimi do të bën Amer ibn Khattabi në këtë rast, a do të bën dalime për që ka ju ka orë një rast, a, shp, a, a, a ka pa dit një njeri apo një gru e plakë, që nuk një ka takon në radhëve të muslimanve. Omer ibn Khattabi ja dërgon letrën urgjën, i dërgon telegram urgjën, Amer ibn Asit që të prishet pjesë e gjamis, të rindërtoa që të pia saj, dhe të jipët kompenzim asaj, dhe risa të jetë e knaqër ajo. Pra dhe dhe të ndërshëm, a ke një arru se që lirimi karavanit, është bëndi herë, një herë në muslimanët, para se mi pa rëpa, para lajmru, Ornoj, Amr ibn Abdulaziz i me tërheq o shtrin, për çka se kanë hi o shtrija para se me i para lajmru. Kalojnë dhe krishterët në islam, kër i shofin të drejtën në islame, për këtë asie, gjithashtu transmiton historia jonë, kër muslimanët e shriruan humsin, një qitet prej qitetit të siris, dhe i gjetën krishterët dhe i lanë në dhe vendë. Amr ibn Khattab i tërgoj letër, nuk godzon askosh që të dëmton një kish, në godzon askosh, që të lëndon një jo besimta, në godzon që pa drejci të bot në këtë vend, do të paguin ata tatime, atime, në kopezim që musliman të ruajnë ata, pra vledhët të ndërshëm, vledhët të ndërshëm, a e dini, e bubejt e më një gjarah, e onon musliman që dalin prej humësit, të shkojnë në jermuk të luftojnë, E gjarah, dhe ornon e bubejt e bne gjerah, lekët dhe pare që i ka mërë që a këthejnë. Që a këthejnë krishtere dhe përse, për çka këse i thamë, për dhe i sa ishin mesin e juaj, këto lekë këto tatime i mërëm nga ju për që mbrojnë, sot nuk jenën mesin e juaj, nuk kemi mundësi që të mbrojnë, me një tatime që në i keni dhënë, me një pagesa që në ke dhonë, këja islami që në krenomu me ta, Ndërsa val Tatimet tona paguan Për të në lonë tre uma Edhe në pasarësit ton Që ne një kërkes Ja kishmi bon Përfajtësujtëve që na përfajtësojnë Në, në këtë qeveri që të në sjelin Barëna Edhe pse ndoshta Ata kanë të drejtë të arsjeton si dhe të thojnë se Ministrin e Shëndecin nuk e kënë ndorë nëse do një ushtarë, sa të dojmë jam vushmi shtëpi tuaja, se për çka këse në histori, të përën herë, shqiptarët e drejtojnë ministrisë e Mbrojqës, pra vledhët të ndërshëm, këja një të smerë, këja një turpë, i madhë, që ne e trashigojmë dhe dinin tonë, që Allah, për jo meja Allah, tha, i dhe alëm të stëhi i fes në amashit, nëse s'ke turpë dhe pro që ka të duash, ndërsa ne, atyre që në përvajtsojnë, dhe atire që nuk në përvajtsojnë dhe janë në opozit, për çka edhe ata i gjetëm të heshtor, që nuk patëm ko, përshka këta kimeve të shumëta, që se paku të dalim për në opion, për opionit, për atë paratinve që ja kanë morë votat e tyre, që të përgdhelin, se paku të shë të shërojnë plagat e tyre, me gjitha ata nuk e banën, na ja bojmë me dije se agjerimim, i popojve të kaluar është anullu, se vetëm popoj të më parshëm, kanë qenë që kanë agjeru me heshtje, pra sa so minuta, sa so ditë dhe sa so vjetë heshtje, jeni përbetu të heshtni, pra dhe dhe të ndërshëm, kjo është islami që në krenomu me ta, që shaj islami një të mija, në kone të atarve, këll ozun në robë musliman dhe jo musliman, shkon i më një mija, të i pari të atarve, i tjoajtur katë kat losha, dhe kërkon që të lirojnë të bërgosurit e të tërëm, që kërkon që të liron, të zonë në ropë për i tëre, pajtoj të i pari tëre të i shlonë dhe të musliman, thot i bënit e mija jo vëlloh, ahlu dhimme tina ma ahlu milletina, tina, vëlloh i krishter dhe qifotat, keni për të liru para musliman dhe, kërë dini Allah që sot, akuzohet islam radikal, që du përpichet, që dhe musliman të i bindin, se ju jeni të mirë, vetëm se një pjesë e tyre janë radikale, që të ndojnë të zbatojnë drejcim, që të ndojnë dhe kërkojnë, nga ato e manetët që i kanë bohë, morë, që të flasin, që të japin deklarata, mështë të frigen, që të njën populli krenar dhe të djen, se valë, a ka njërë si i përfajtson ata, apo këta kanë nevoj për ta vetëm, gjdo në katër vite, lusim Allah në zogjel që zullumin, pa drejtësin të largon nga ne, lësimë Allah unë azdojtëllë që të mbizronë, mbëzëtronë drejtësia, lësimë Allah unë azdojtëllë që, që të njëhmi me islamin e qilë të repastër, tolerant, i qili nuk armicon asken përshka kombit, apo përshka ngjires, apo përshka kësfes, islami ashtë me drejtësin qoftë edhe me armikun, Allah unë azdojtëllë, Ma mire dinu a kulu kawli hadha, wa li wa lakum, walhamdurillahi, rabbi lalimin. Pra dhe të ndërshëm, islami, asht maksimal që e të shumaj njeriun, pra atë Allah o ezbiti këta jetë, që e abojnë me djejën Kolovskës, gjithashtu dhe gjematit të saj të lidhur pas sajtë, Ja bojmë me dije gjithashtu I tregojmë që të shfletojnë kurani kerimin Dhe të ledzojnë Ajeti në suratul ma ide Në kaptinën el ma ide Ajeti të rëtë të di Qka thot qka rëfen qka në mëson islami Që ne nuk kena gudzim Dhe nuk kena të drejta të dalmi nga kjo Thotë Allah në kurani kerim Mine gjli dhalik Këtë e bëna ala e bëni Israel, përshka krimeve, përshka këtë padrejcis, përshka këtë gjakderjes, Ne kena obligu dhe për ben Israelet E në umen katele nefsen bi gajri nefs A i që e një njëri me për të drejt E u fesedin fil ard Apo mbit njëri Pa kur fararësie Që ka bon shk shk shkatrim në tok Fe ke enne ma katele nase që mija Qelja islamit Në thoi zaradikal që si e quani Kja është islamit ndëshkimi dhe krimi ati konsiderate Allah, si ti këtë mbitë të, mbit të njerëzimin, o men ahjaha, fe ke enne ma ahjen nëse gjemija, ndërsa i që li erun, erun njerion, erun gjallnesen e Allahut, e ka është problemin si te këtë rujtër të, të ruzullin të kësar, ke a vendim që nuk alon anullot, ke a vendim që nuk shkelet, ke a vendim i kryusit tonë, Islami janë brojti të qerve gjithashtu pasurin, kur Allah u azajel në dëshkim të ronë, zbriti për ata që vjedhin pasurin e huaj, dhe pe ameri allahu u la jesrik serik, hejnë jesrik, u ahua muëmin, nuk ka mundësi, hajni hajduti të vjedh në kohën kur vjedh, e të jetë besimtar, të jetë prej besimtarve që, e ka e ka mbushën zemrën e ati me besim pra vledo të ndërshëm normal se mund të nga drejton dhe kush dhe të nga thot pra dhe drejtet njërzore këto janë garonca me ndërkomtar me kushtetutën e kombeve të bashkuara mirë po shpesher vledo të ndërshëm këto vendime jesi në fleta dhe nuk zbatoan a dini përse përshka kë mungesës së e njoni ka të drejtë të në pitë neve dhe të në thotë, qëfar garancë e ju keni në islam, se këta vendime që ka në kuran dhe sunet të izbatoni, këto janë disa të pak të nga shumë garancët në kuran i kerim, e parë nga jomë, që ka thonë Allahu fele, u arabi kele, ju minun, pashë Allahu nuk kanë besu, të në qenë një e Allahu i frekson pasuasit e besimit dhe i thot, nuk keni besu për derisa për gjdo gjështje të modhe dhe të vogël, të konsultoni me ken, të konsultoni që ka ka thonë Allahu dhe për i kameri Allahu, e pas ta i të dorëzoni në atë të cilën ka pro vendimë Allahu dhe krejtështisht të pajtoni me vendimin Allahu. Kosh për të qenë besimtar, a i cili nuk pajtoat me këtë del nga besimi, si që ka thonë i bën kaimi dhe i bën këthiri dhe të qerë, Qëtër garonës, ka thënë Allah në Korani Kerim, wa ma kane mu'minin wa la mu'minatin, mirë në besuam, e pranuam dhe o dërzuam, mirë pa ka mundësi të bojmë neglijenës, të përjashtojmë, të bëjmë lajka dhe të i vënojmë vendimet e Allahot. Allahot zbret qëtëri në jetë garonës, për ata që e ka zbrit dhe thotë, o me kenëli mu'minin, o mu'minetin, idha qada Allah wa Rasoolu amran ay yakun lahum al khiyaratu min amrihim sitakon as besimtarit as besimtares nase jikon Allah dhe i dërguari Allah të bojnë zgjedhje atë shtim në zbatim apo jo nuk i takon dhe nuk lejon dinin Allah pas asaj nase dhe kjo nuk in vepën, Allah wa zogjel ka urnu që ata njerës që e dojnë dinin të urnojnë të mirë O ndaloj nga keqja Ja ka obligu dhe i kalon Su po të tyre Që e ato që e din të miren Që e mësoj njerëzve të miren Ato që e din të keqën, Ti prangosin Ti ndalojnë ata të cilët bojnë keq Ka thonë pe jameri Allahot Pe jameri sallallahu alai sallam Thotë në dimoje dhe ati që ju ka bon zullum Tha një rasullallah Ati që ju ka bon zullum Pe dim që shtin dimojmë zullum Tha merë në ndorë, ndalone atë që mos të banë zullumë. Që ka ndodhi Arab nëse se bojmë në? Tha të laun kura një kerim, lojnë e ledhine keferomin bërë Israel. Allahu i malkon, i ka malku ata nga bërë Israel e u të adini përse, se s'ka ndalu nga e keqë, s'ka në urnu në të mirë. Pra dhe dhe të ndërshëm, këja islami qilë tërë që ne, nuk pranojmë të, një losët me një njëllë që nuk i takon dinit të pasër, që bojnë pjesë ndoshta shumica e muslimanëve në rozullin të këso, dhe akuzimi islamit, akuzimi tëra muslimanëve, për këtë arsien veçanti, ne e përcel me një mesash, ndaj atinve të cilët mendojnë se kanë ende krenari dhe torpë, që të dali dhe të kërkojnë falje dhe të debetonë pranë popullit që nuk do të lejojnë që të miret populli tire në qaf pa marrë parasishme me fa kuza apo pa marrë parasishme për pretendime se egzistojnë njerës të rezikshëm sa që uqmend edhe NATO të cilët me ndoj se ndoshta atirve mu paskon ma herat ndoshta më pasjen ma herat që nuk u pat zonë bin Ladenit do të kishin prodhu një bin Laden në Macedoninë Valë, anëvëtojët e shqiptarëve janë shëndru në trojët të Pakistanit, dhe Ziristanit, Afganistanit, valë ndoshtë e një ditë, do të në delë do kush me deklaratë se Kosova ashtë Irani, që lufton bota me ta, ndoshtë e do të dalë e që të që do të përpi që të nabim dhe Shqipria ashtë Kina, për çka këse jo e dini Kines për e a gjekë andalë, mirë po, janë largu prapë, do të këtherë, e për këtë arsije të bindi botën, se ne faktikisht në jena me një hendek dhe bota duhet që ndron me ne, nga se ajo që ju ka nosët juve, nga ka nosët dhe neve, ajo që ju rizikon juve, neve dhe ma shumë, ju jeni në ato që për mbroni të botën, ne jemi ata që do t'ju mbrojmë juve, pra dhe të ndërshëm faktikisht nuk kanë shkeqo ditër, për çka këse Sa so, po të të ndryshëm ne i kemi përjetu dhe i kemi kalu Dhe jemi të vetë dishëm se do të kemë dhe në të ardhmen Ma e që ditë shma ata të, të cilët kanë mërë përgjëtësi Dhe nuk kanë ko që të japin një deklarat Nuk kanë ko dhe vrigën që të japin në një qëndrim të tregojnë popullit Në cëllën palë qëndronim Se ende nuk e kena të qarë nga cila palë jenim Po ketë në ketë rast nuk i akuzojnë dhe nuk e afajsoj ato të cilët janë qeveri e ti lom pas dore, mbaj përmen ato të cilët janë opozitor, në veçanti partin më të modhe, e cila e cila ka eksperiencë të modhe të shfrizon këta gjora për parketing politik për përpitime të politikës ditore me gjitha ta për çka kjo eshte për çka kjo eshte avall pritët dhe ju të përsërditet dhe një brodec i ditë jetë të dhithonim ja pra nënaj nuk jena të partë dhe nuk jena të vetëmi që e bënëm na e bënëm e bojnë qërë dhe do të bojnë ata qërë lësimë Allah unë azdo gjellë që Allah të në pëshërëshinë me rahmetin e ti lësimë Allah unë azdo gjellë që Allah të në mbron nga kurëthet e atirëve që ja dojnë të keqën popullit tanë pa marë parasisë kombin pa marë parasisë racën pa pa ma porë pa dhe gjithashtu mesaj për ata të cilët janë të prekur shpirtrisht dhe kanë të drejta të prekën shpirtrisht nga se nona tona na u kanë të meru grate tona na u kanë lëndu motra tona na u kanë bërgoz kemi drejta të lëndomu me gjitha ta nuk do të thot që ne mos të rujmë gjek fëtovcin e në veçanti kur këtire dyta ndoshta gjdo dhe prim jo i matur i konvenon armikot që arësie tonë gjdo krim që e banë, për këtë arësie në veçën tiri nia, mos të jenë prerë e, e Facebookot, mos të jenë prerë e gjdo thirjes, e cila nuk e dim kush që ndronë pas atyre. Për këtë arësie mos të jenë prerë të që qitën në fushën e betes, e pas taj të realizot qëllimi atyrve që ja dojnë të keqen, kësaj popollate që ja dojnë të keqen bashkjetesën në këtë vend ne kemi jetu baskarisht, po jetojmë dhe baskarisht, dhe do të jetojmë baskarisht, dhe këta edin i afrëmi dhe i largit, dhe nuk nga kanë atëru gjengjen, vetëm pas paracicjes, se partive politike që të ndojnë në shtepinën e kësaj, të përfitojnë pika politike dhe ti mbulojnë, ti mbulojnë krimet, apo ti mbulojnë të metat e tire që të reguanë, نفوس بوليتيكا الله عز وجل يشبر بلايب برد من ذا صابري وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين أقيم الصلاة سبحان الله والحمد لله ولا